duhet të hap listën e antarësisë, jo vetëm tek antarët, por edhe të simpatizantë partisë, dhe nëse ka dikush që e sfidon, thotë hajde se unë po ta tregoj me votë. E kam thënë dhe këtu më përpara edhe në këtë studio me ju, që nëse ka një mënyrë se si sfidohet zoti Berisha dhe duan që t'i zënë vendin apo disa që thonë të largohet, është vota, nëse nuk ikën vetë apo jo. Tani këtu nëse kemi këtë logjikë. Votën e quan farsë, nëse themi tek po atëherë nuk e bëjmë Partinë Demokratike fituese pra. Unë kam qëllim si ta bëjmë Partinë Demokratike fituese, po nga ana tjetër, ai nuk do ta bëjë Partia Demokratike, do humse të jetë i bashkë forca që të rreqë opozitën. Nuk është në gjendjen e saj që të jetë konkurruese, po themi kështu, atëherë është dëmtuar në themelët e demokracia. Kemi një aktor. Si të bëjmë kësaj? Se këtu duhet për debate. Se po qëse është kjo logjika kështu, kam unë topin e mbaj këtu si duja penalti fare. Nëse do të kthehesh atij sondazhi që flet për këtë 20% që nuk voton, po do të votojë. Po duhet të shohim një sondazh që të jetë në këtë rast. Po, jo, ajo që të mund të shoh, nuk jap mend të për sondazhe, po nuk duhet bëjmë fatalisht. Duhet të jetë një që të ketë të përfshi, po themi, të gjithë votuesit, dhe nga ana tjetër tjetër edhe më konkret, se kjo nga ana tjetër nuk tregon që ka ambicie, patjetër. Ky i madhi që tregon, ndoshta regjia në nxjerrë një herë, që tregon që është 20% e votuesve që duan të votojnë, po nuk votojnë sot sepse nuk kanë të votojnë. Potenciali ekziston. Ekziston që të ketë një parti tjetër e cila ti dominoj edhe ose jo ti sfidoj dy partitë më mëdha. Ndoshta ajo ti mundi, po ti sfidoj. Dhe problemi është këtu nuk duhet të bëjmë fatalist, por ky është realizëm ky që po ju them unë që nuk ka një person i cili e ka sfiduar dot zotin Berisha brenda Partisë Demokratike. Nuk e sfidoi dot as Basha, megjithëse patjet e amerikanët pro vetes, pra le ta themi kështu. Ju të dy e kujtoni shumë mirë 8 janarin tani. Jo, 8 janar ta i mundën, po pastaj Gazbardi shkoi dorëzoi çështën e partisë. Aty u them diçka për këtë se e kam dëgjuar. Shiko, ka një element. Jo ideja çfarë do bësh më pas. Zoti Basha për të bërë pak një diferencë. Lulzim Basha ka qenë kryetari i partisë, ka qenë njëri që ka pasur pushtet, dhe ndërkohë vinte mbas disa humbjesh, të cilat me të drejtë apo pa të drejtë ju faduruan atij. Dhe pakënaqësia ndaj tij ishte masive. Kërkova që nga shtatorë protesta, nuk bëhet. Jo po kemi, jo s'kemi. Pra ja që kur tendoset, po themi struktura, ai sa kanë mbledh. Kanë dalë njerëzit protestë. Tani do të thosh ata njerëzit e protesta fundit sepse nëse ka një lëvizje, po diskutojmë që lëvizje. Për mua kjo është e qartë, sepse nëse kishte një po themi jo arsye, po mbi arsye për të dalë populli në protestë, kanë qenë vjedhja zgjedhjeve, se janë vjedh popullit apo jo? A është narrativa e Partisë Demokratike që janë vjedh zgjedhjet? Zgjedhjet nuk janë vjedh vetëm Partisë Demokratike, popullit i është vjedh, po themi, dhe është delegitimuar kjo qeveriqesh, është tjetërsu plotësisht. A ka arsye më të madhe për dalë protestuar? Kam kërkuar dalim ditën e parë që u bë konstituimi i parlamentit të ri. Nuk patëm protesta apo jo?